Një mbretë doli për shëtitjen e mëngjesit dhe rrugës takoi një lypës. Çfarë dëshiron? E pyeti lypsin. Lypsi qeshi dhe i tha: Po më pyet sikur mund të ma plotësosh dëshirën. Mbreti i ofenduar tha: Patjetër që mund të ta plotësoj. Ti vetëm fol. Lypsi ishte mjeshtri i jetës së tij të shkuar. A i kishte premtuar se do të vinte ta zgjonte në këtë jetë, por mbreti kishte harruar, prandaj nguli këmbë. Do t'i përgjigjem çdo kërkese tënde. Atëherë, lypsi tha, është një dëshirë fare e thjeshtë. Ishe këtë tas. A ka ndonjë send me të cilin mund ta mbushësh? Gjithë pallati u tubua ty pranë, diamantet, perlat, kurët e çmuar e të gjitha thesaret po shteronin pak e nga pak. Çdo gjë që hidhej në tas, zhdukej më njëherë. Koha kalonte derisa ra muzgu dhe njerëzit ishin akoma aty në pritje. Mbreti u përul te këmbët e lypsit dhe pranoi humbjen. Ti je fitimtari, por më thuaj vetëm një gjë, ç'është ky tas? Lypsi qeshi dhe pastaj i tha, janë dëshirat e pangopura të njerëzve.